Këtë muaj me Amin nuk do të punoni vetëm për trupin, por të merrni një frymë dhe të ngadalësoni ritmin, të kujdeseni për mendjen mbi të gjitha. Pasi për herë të parë, programi nuk do të përfshijë vetëm stërvitje dhe plane ushqimore të personalizuara, por do të përfshijë breathwork, mbështetje psikologjike dhe takime psikologen, mbështetje hormonale për gratë mbi 40 vjeç dhe sigurisht meditim. Dhe të gjitha këto jo për të qenë perfekte, por për të ndjerë më e fortë, sepse kështu do të mësosh të vendosësh veten të parën, do të bëhesh më e kujdesshme me trupin tënd dhe mbi të gjitha do ta ushqesh atë me dashuri. Sepse kujdesi për veten nuk është luks, është një premtim që i bëjmë vetes çdo ditë. Nuk ka të bëjë me të qenit perfekt, por të zgjedhësh veten pak nga pak çdo ditë. Grupi i ri do të fillojë shumë shpejt. Ne t'i shkruani Amit për çdo informacion që ju duhet. Paçim!